Një aksident automobilistik me pasoj vdekje ndodhi mbrëmjen e së shtunës në aksin rrugor Korçë-Pogradec. Përplasja fatale me kufizuese të hekurta të rrugës çoi drejt vdekjes 37-vjeçari Lindor Shkullaku, banor i fshatit Stropc këtë rrethit të Pogradecit. Viktima po udhëtonte drejt qytetit të Pogradecit me automjetin e tij tip Mercedes-Benz me targa PG2893B, kur ka humbur kontrollin dhe makina është përplasur me bordurën. Burime zyrtare të policisë raportuan se aksidenti i radhës u shënua rreth orës 22:30 së shtunës në afërsitë të fshatit Çerav. Të lajmëruar për përplasjen nga shoferi të rastit, efektiv të policisë rrugore mbërritën në vendngjarje e nisën ekspertizën për të zbuluar çka gjëqëçuan drejt aksidentit. Si pasojë hetimeve paraprake ka rezultuar se shkak për përplasjen të i të bërë shpejtësia të normave të lejuara me të cilat po ngiste automjetin Shkullaku. Ky fundi gjeti vdekjen teksa po transportohej drejt spitalit të Korçës, si pasojë plagëve të marra nga përplasja e fortë automjetit me kufizuese të rrugës.